ndodhësh në të orë natës, ndërsa e gjithë Shqipëria shkon në qetësi. Ju jeni në krye të detyrës së bashku me stafin tuaj e keni bërë natën ditë për të shërbyer pacientëve me COVID-19. Një nga pyetjet që i bën më shumë kurioz njerëzit e medias, por edhe qytetarët e thjeshtë në fakt, është ajo mbi protokollin që ndiqet në këtë spital për medikamentet, pra për mjekimin që marrin pacientët e këtij spitali. Që nga fillimi i muajit mars që u evidentuar rasti i parë në Shqipëri, është një protokoll që ka evoluuar, sepse në fund fundit duhet dim që rastet e para i takojnë muajit nëntor, më pas dhjetori që është Wuhani, dhe më pas jemi në muajin shkurt që fillon në pjesa e Italisë së Veriut me prekje të rasteve. Ne kemi huazuar protokollet e këtyre dy vendeve ku filloi mjekimi i rasteve të para. Bota ka protokolle dinamike, pra që evoluojnë, dhe Shqipëria në bazë të protokolleve apo udhërfyeseve që janë sot në botën më të zhvilluar ka marrë dhe ka përshtatur ato që ka gjykuar që janë barnat më të mira për këta pacient. Ne mjekojmë në bazë të udhërfyesve tanë të përshtatur në shërbimin infektiv. Natyrisht protokolli përmban shumë element, janë dhënja e antibiotikëve. E dyta janë dhënja e barnave antiviral, janë dhënja siç është kaletra apo lopinavir, meritonavirin, më pas është hidroksiklorokina. Pra kanë qenë udhërfyes që kanë qenë shumë dinamik, sepse kanë dalë gjithmonë të dhëna të reja dhe ne çdo e dhënë re që ka dalë, natyrisht që kemi përshtatur për të mjekuar pacientët tanë të shtruar në shërbimin infektiv. Më lejo të them dhe një gjë të atakuar sot në media që është përdorimi apo jo i remdesivirit. Remdesivirit e ne përdoret, është i ofruar si barë nga qeveria shqiptare, që është në një pjesë të clinical trial që quhet në pjesën mjekësore, dhe mjekohen me këtë lloj bari ata pacientë që kanë kritere nga ana klinike. Dhe më lejon të them që ky lloj bari antiviral nuk mund të përdoret në masë për personat, nuk mund të përdoret në kushte ambulatore, është një bar i cili përdoret vetëm në kushte spitalore për ata persona që janë të rënduar nga ana mjekësore. Në këtë pjesë është edhe përdorimi i plazmës imune konvaleshente, që është dhënë si detaj në protokollet e botës si një mjekim alternativ që ne e përdorim përsëri në pacientë që kanë kritere për t'ja u ofruar. Shqipëria ka mbi 2 muaj gjysmë që e përdor plazmën imune konvaleshente nëpërmjet një aparature që ka ardhur te Banka e Gjakut që bën plazmoferezën. Tjetër janë bara të tjerë që përdoren siç janë antiviral të tjerë ose barna komplementare që përdoren për mjekimin e këtyre pacientëve. Dhe një prej këtyre barnave është dhe tocilizumabi që ne e përdorim tek pacientët tanë. Në sallën e triazhit, doktoresh Najada pret pacientët e rinj që sapo kanë mbërritur nga rrethet e Shqipërisë. Në këtë zonë pacientët do të kalojnë një proces vlerësimi të gjendjes së tyre. Si je? Po jo, të kam pam të një zonë. Po mi... Sa ditë ke i sëmur? Mi, kam një avë. Ku banonin, Tiran? Në Berat. Në Berat? Ke pas temperatur, kohë? Po kam pas temperatur. Kohë? Po jo. Marje prime? Marje prime këto dy ditë e fundit. Jo dhe shumë. Kshati që duket nuk do kalozë. Në këtë rast unë provova vetë, me fakte, shërbimi i shkëlqyer. Mjekimi është i kompletuar. Gjënja më mrekullueshme që se kanë pasur përpara është mjekimi psikologjik. Gjithë stafi i bën pacientit një trajtim psikologjik që kjo smundje ka më tepër se gjitha nevojë. Në këtë rast, ndjen keq dhe nuk mund të rri pa anat e mua. Korbat e politikës, të cilët nxin, që sjellin vetëm dëshpërimin, që duhet mbarosin shpresën të bëhojnë gjithçka të mirë që është bërë. Mendoj që vlera më e madhe që ka në spital janë njerëzit. Janë infermierët, janë mjekët, janë zakonisht të përkushtuar. Nuk më kanë bërë sytë. Ti vetë nga je gëzim, nga fjeri. Ke ardhë nga fjeri. Qëfar mesajji do t'i jepje ti gjithë atyre njerëzve,
që ndoshta nuk e kanë marrë seriozisht këtë sëmundje, këtë virus që na rrezikon gjithëve. U shkroi miqve, u themë ruhuni. Se nga jashtë e marrin si loj, jo është, jo se është. Është kriminale këta rishku. Të uroj shërim shpejt, gëzim. Një nga pyetjet e shtruara së fundmi ka qenë ajo mbi kapacitetet që ka spitali infektiv që ju drejtoni me shumë dedikim dhe përkushtim. Pyesin disa, a janë ezauruar kapacitetet pritëse të këtij spitali? Atëre, kapacitetet e shërbimit infektiv janë gjithsej 120 dhe kanë qenë 120 që në ditën që është shpallur skenari për menaxhimin e pandemisë në Shqipëri, dhe është spitali COVID-1, spitali COVID-2, ku ne alterojmë punën me njëri tjetrin. Kapacitetet nuk janë ezauruar, ne kemi shtretër të lirë, sikur se kemi shtim të numrit të pacientëve që vinë në spital, për të arsye është hapur dhe spitali COVID-3, pikërisht për të bërë të mundur që një pjesë e pacientëve që janë disi më të përmirësuar në spitalin COVID-1, kalojnë tek spitali COVID-3. Pra, sot që flasim, ne kemi kapacitete të pa ezauruara, për të shtruar pacientët që janë me COVID-19. Pra, do të thotë kjo është ju në çdo moment, nëse vjen një pacient i ri në derën e spitalit infektiv, ju mund ta prisni atë dhe ta hospitalizoni këtu? Në mënyrë absolute po, ne kemi kapacitete për të pritur ata persona që kanë nevojë për të shtruar në spital dhe duan ndihmën mjekësore. Sot që flasim, kapacitetet nuk janë të ezauruara. Ka pasur po ashtu në media një interpretim si pas cilit prezenca e shumë ambulancave përpara oborit të spitalit infektiv mund të jetë një tregues i faktit që janë ezauruar kapacitetet në këtë spital. Si qëndron e vërteta faktikisht? Atëre, e vërteta qëndron që ardhja një ambulance shoqërohet me një pacient të prurë dhe në përgjithësi ndodh koordinimi që kur pacienti do të vijë në spital, ne lajmërohemi nga qendra kombëtare e urgjencave që është duke ardhur pacientin nga Tirana, nga Durrësi, nga Vlora apo nga qytetet caktuara. Në situata të veçanta mund të kemi prurje të menjëhershme dhe sigurisht do bësh një koordinim të punës, jo se nuk ka shtretër, por ka një triazh që bëhet në gjuhën mjekësore që pacienti plotëson kriteret për të hyrë në shërbimin infektiv apo jo, sepse ndonjëherë mund ndodhi që pacienti nuk ka kritere për të hyrë brenda. Dhe e dyta, me ambulancat që shikoni jashtë, një pjesë e tyre janë ambulanca që presin të marrin pacientin i cili del nga spitali për arsye se në protokollin e vendosur të ne është që ardhja e pacientit vjen nëpërmjet të qendrës kombëtare të urgjencave, pra asaj që ne thrasim 127-s, dhe po ky veprim bëhet duke e dërguar pacientin me ambulancë në vendin ku ai banon. Dhe shpeshherë do kemi dalje për Tiranë, për qytetet që unë përmenda dhe do kesh 4 apo 5 ambulanca që presin për të dërguar pacientët në shtëpinë ku ata banojnë. Është një proces vlerësimi dhe jo çdo ambulancë që është jashtë do e mos ka një pacient që është duke pritur me orë të tëra për të hyrë brenda dhe nuk ndodh që pacienti të presi me orë të tëra për të hyrë brenda për të marrë pjesën e ndihmës të shtrimit apo triazhit që bëhet në urgjencën e shërbimit infektiv. Unë jam Regina Baça, kam 2 muaj që punoj në spitalin infektiv. Aplikova në platformën Infermier për Shqipërinë, duke ndjerë si një detyrim moral në radhë të parë, njerëzor, dhe pastaj si një detyrim profesional për t'u bashkuar nismës së madhe me stafit të mrekullueshëm të spitalit infektiv. Unë edhe pse jam në të 20-at e mia, konkretisht jam 22 vjeçë, ndjej domethënë dhe mbaj në duar një barë të madhe, duke shpëtuar jetë njerëzish dhe jam shumë krenare. Edhe pse kaq moshë e re, por jam shumë krenare për veten. Falenderoj shumë. Dhe falenderojm shumë edhe qeverin, na ka ndenjur afër për çdo gjë, si dhe na ka dhënë një suport shumë të madh me bonusin që marrim për 1,000 €. Je vërtet shembull frymëzues. Faleminderit gjithë bashkë dhe dalim. Model për gjithë të rinjtë e moshës tënde, ma beso. Faleminderit. Ne do t'ja dalim të gjithë bashkë, ju lutem, edhe juve në përshpia, domethënë bëni një suport për veten juaj, ne jemi aty për juve. Por pa juve nuk mund t'ja dalim dot. Kemi shumë momente të dhimbshme, kemi shumë momente të lodhshme, kemi herë zakonisht, por kemi suport. Kjo na ka mbajtur në këmbë, me thënë të drejtën, që jemi realistë të këtij pjesë. Jemi herë zakonisht të ndjeshëm, por suporti na ka mbajtur gjallë. Suporti fillon që nga unë që jam për stafin tim, për mua që është shefja shërbimit, për atë që është ministria që e kemi patur
po thuj se sa të hapim gojën e dhe ajo ka qëndruar pra ne sikur të ishte personeli jonë. Qeveria që i kemi patur në çdo moment ka qenë support. Support nga ana morale, support nga ana materiale që s'na ka munguar asgjë, support nga bonusi që është dhënë nga 1000 euro që nga dita e parë, domethënë bonus që siç është premtuar e marrën të gjithë punonjësin që janë në vijën e parë. Absolutisht është mbajtur që me datën 9 mars edhe në vazhdim edhe siç ka thënë vetë kryeministri vazhdon të jetet. Kjo për neve ka qenë një support që vërtet ka qenë e shtysë. Brenda spitalit infektiv është ngritur edhe një sistem i rregullt komunikimi i stafit mjekësor me familjarët e pacientëve të shtruar në këtë spital. Çfarë sëmundje kronike ka babai? Diabetin, ka me insulina 5-3. Okej, tjetër? Po për statën tensioni. Nuk është tek marr kur kështu domosdoshmë. Jo stabër, nuk jo se e ka marr gjithmonë. Po. Okej, mirë. Doktoreshe Ilda Jamun dhe ky është numri im, do flasim përsëri nesër bashkë në këtë numër. Sepse do vinë analizat e tjera që i kemi kërkuar, mirë? Shumë faleminderit Ilda, më shqetëson. Kemi në repartin e terapisë intensive, ku gjithmonë një shtrat apo dy shtretër janë të gatshëm dhe gjithmonë janë bosh në mënyrë që të presësh një rast që ti e gjykon që do jetë rënë dhe do hyn në repart terapie intensive. Unë punoj këtu prej 3 vitesh, por ne bëjmë maksimumin për çdo pacient në terapi intensive. U bë prej 9 muaj gati tani që po punoj me pacientët me Covid. Ky është misioni jonë, ky është misioni i premierve. Ne të gjithë si kolektiv, gjithë si staf që nga muaj mars, deri tani, jemi përfituar së bonusit për 1000 euro, që normalisht është një stimul plus për gjithë ne. Gjithë pak do ja dalim. Jonida është shumë punëtore, po është fjalë pak. You're doing a good job, don't get too down. The world needs you now, know that you matter, matter. A good job. You're doing a good job. Don't get too down. Sa po kemi dal nga një fushë vërtet beteje, që mua personalisht pak vetëm ma shton akoma më shumë respektin e plot për ju dhe për stafin tuaj. Dua të ndajem me ju me një mesazh të bukur në fakt. Mami ose moshë, siç më thret ti zakonisht, cilësitë të tua janë të panumërta. Por do doja të veçoja vetëm njërën prej tyre, altruizmi, të cilin i ke demonstruar në mënyrë të jashtëzakonshme në këtë moment kaq të vështirë për të gjithë ne, por edhe sidomos për bërthamën tonë të vogël familjare. Të falenderoj shumë që je ti dhe për punën e palodhur që ke bërë në këto kohë. Të dua shumë, edhe të puth fort, edhe të lutem, hajde pak më herët në shtëpi. Kjo është Grace, dashurie ime. Grace, po, vajza juaj. Hera parë që Grace dhe ma bën pabesisht në tonjë za këtë mesaj. Mesaj i Grace ishte të lutem, imbeten... hajde pak më herët në shtëpi. Është vetëm një gjë që unë nuk do e bëj derisa të mbaroj kjo pandemi. Falenderoj sinqerisht, më emocionove shumë dhe po i mbaj lotët se duhet i mbaj lotët patjetër. Faleminderit shumë edhe punë mbar. Faleminderit shumë. Yeah. You're doing a good job, a good job.